Mirëmëngjes, miq të Miresevjen. Sot jam I zhvendosur në një ambient me shumë drita, kemi vendosur të sjellim shumë ndriçim në shtëpi tuaja. Jam në art abazhur Leonardo dhe sot kemi ardhur pikërisht këtu për t'ju treguar llojet e veçantë që karakterizon këtë biznes. Të gjitha abazhurët që ndodhen rreth rrotullmeje janë të punuar me dorë. Le të bëjmë edhe një xhiro tjetër nëpër sallon për t'ju treguar të gjitha abazhurët më nga afër. Miq, ne jemi zhvendosur në një ambient tjetër të art Leonardo, pranë meje është zonja Moza, mirë se gjitha. Mirë se erdha. Zonja Moza, jeni punojse pranë këti biznesi, apo jo? Po. Prej sa vitesh është hapur dhe punoni këtu? Ky biznes është hapur prej 12 vitesh, unë kam mbi 10 vjet që punoj këtu, jam shumë e kënaqur, është një punë shumë e bukur, janë punime artizanale të gjitha, bëhen punime dore. Është e bukur se bën përditë gjëra të reja, gjëra të ndryshme. Janë të përmasave të ndryshme, të ngjyrave të ndryshme, sipas dëshirës klientit. Për shembull, madhësia e një abazhuri varet edhe nga, sepse shikoj që këtu ka të madhësive të ndryshme, varet edhe nga ambienti ku ne do ta vendosim si suvenir. Po. Po, çdo gjë bëhet sipas dëshirës klientit, sipas vendit që ai duhet ta vendosë dhe ne ja përshtasim sipas kërkesave. Po, për shembull, ndriçimi. Është I ndryshëm në abazhur të ndryshëm apo varet edhe nga pjesa e kapelit siç e quani juve të abazhurit? Normale që është I ndryshëm, sipas përmasave, sipas ngjyrës, madhësia e kokës abazhurit, çdo gjë varet nga përmasat. Edhe ndriçimi varet nga përmasa e kokës. Kush është pjesa më e vështirë dhe që hyn më tepër kohë tek punimi I abazhurit? Normal, trupi është më I vështirë, do ka më shumë, do instalim. Pjesa e trupit, për shembull, juve me çfarë ri përgatisni, materiali? Trupat janë të ndryshëm, prej druri, metalik. Drurin, po, gjithashtu e përpunojmë vetë, e bëjmë me ngjyrën që e kërkon klienti. Druri, për shembull, ky që kemi pranë nesh është tepër I veçantë. Druri kërkon më tepër punë se sa materialet e tjera? Normale, ky është dru Iliri që është I veçantë. Është dru që është siç është marr, është prek shumë pak, nuk është I punuar shumë. Dhe është gjë e rrallë, zbesoj se gjendet. Më thonë ta kërkosh në dyqane tjera ose mund të përsëritet prapë si rast. Nuk përsëriten. Ndërkohë me zonjën Moza ne do të kalojmë dhe në ambientet e tjera të dyqanit. Ty tregojmë nga afër abazhurët e tjerë. Ju na kërkuat të ndaleshim më tepër tek ky abazhuri që është me dru, apo jo? Po, ky është një dru shumë I vjetër, mbi 200 vjeçar. Ky nuk është se është dëmtu pema dhe e kemi marrë ne, po ky ne ja kemi marrë fshatarit, ka qenë dru për djegje dhe nuk është prekur, kjo është tamam skulptur. Nuk është e punuar shumë, është gjë natyrale. Këto I punon është një mjeshtër, ne jemi dy veta që punojmë, është dhe një djalë I ri, shumë I talentuar, Eltoni, a I meret kryesisht me këto punë dhe vinë dhe përfundohen këtu, pasta I punon në repart. Ndërkohë, juve na kërkuat të qëndronim pak edhe tek abazhuri tjetër këtu?
nuk është I lyer, vetëm është natyral, ne I kemi dhënë vetëm një lak për sipër që tregon ta marrim cilësitë e drurit. Po pjesa e kapeles së abazhurve? Si punohet dhe... Pjesa e kapeles është konstruksioni metalik që saldohet edhe këto I materiale apo stafat, po, cilësore, kemi me dizenja për fëmi, plus materialeve tona që kemi një lloj shmëri shumë të madhe. Me pjesën e riparimit, merreni përsëri juve? Po, ne bëjmë dhe riparime, nuk ke një abazhur të vjetër në shtëpi, nuk do ta nxjerrësh jashtë përdorimit, të shprish koka, të shprish instalimi, e sjell këtu, ne riparojmë dhe bëjmë të ri, siç ka qenë në fillim. Më ka pësyrë diçka pak më interesante dhe të veçan nga abazhurët e tjerë. Këtu si që shikoni jemi pra një violin e abazhur, po e quajmë kështu zinja moza, po jo? Po, ajo është violin instrument tamam, funksional, dhe ne kemi përshtatë, kemi bërë abazhur. Për trupin e abazhurit keni përdorë komplet violinën, me tela, si që ka qënë? Po, violina është funksionale, ne kemi përshtatë, kemi bërë bazamentin poshtë, kemi bërë dhe boshtin që kemi bërë instalimin e abazhurit edhe kemi vendosë dhe një kokë, ja kemi përshtatë instrumentit me nota muzikore. Ndërkohë, ne tani do të kalojmë në një ambient tjetër, është ambienti ku bëhen punimet e abazhurve. Tani jemi në ambientin e punishtes, këtu ku përfundon abazhuri. Këtu bëhet montimi I kokës, ne mund ta shikojmë. Do I shikojmë gjitha me radhë, po. Marim konstruksionin, ta. Konstruksionin e kemi lyer për para për efekt kohë. E kemi lyer me mengjesin, edhe konstruksionin, edhe materialin abazhuri. Basi e kemi prerë shablonin, kemi prerë me shablon, e kemi dhënë formën, ne bëjmë gjitjen. E konstruksionin dhe konstruksioni kthehet. Është çdo gjë kundore. Jo, dhe konstruksion. Po, po, shabloni. Dhe e montoj. Me ngjyrat që kërkon klienti, që ja përshtat trupit. Ne për momentin do ja bëjmë, ne kemi bërë të bardhë, kanë trupin e kuq, dhe për ta lidhur me trupin, I vendosim dhe filetot e kuqe që të bëjë diçka më e bukur, më... Dhe një trajqme. Dhe gjë fina, gjë e pastër. Ne aty kemi dy cilindra që janë bërë me... Veshje, e ato përdoren për kokën e abazhurit, ëh? Koka e abazhurit e ka sjell arkitekti. Ne bashkunojmë me një numër të madh arkitektësh që sjellin preventive dhe ne ja realizojmë. Ajo është një material që e ka sjell arkitekti dhe ne I kemi vënë materialin ton poshtë dhe ja kemi bërë një cilindër për kokë e abazhurit. Ndërkohë aty shikoj dhe pjesë të tjera janë robe? Ato janë materiale të abazhurëve, këto janë të gjitha materiale të certifikuara, si që thash, për ndryqus, janë HVC të thjeshta dhe kanë dhe materiale me tesu të sipër, me ngjyrat të ndryshme, janë shumë cilësore. Ne jemi në punë sipër me abazhurin që nisëm, por juve do na tregoni diçka më të veçantë. Pasi e kemi montuar, e bëjmë edhe këtë heqjen e pjesës së tepërt, para se t'i vendosim filetin. Filetin ja vendosim si
sipas dëshirës klientit, ky e kompleton kokën. Dhe duhet përmendur një fakt shumë I veçantë që çdo gjë realizohet me dorë. Çdo gjë është punim dorë artizanal, duke filluar që nga kthimi I konstruksionit, bëhet me dorë të lirë, nuk kemi as makineri asgjë. Plus edhe këto shablone, të gjitha bëhen me dorë të lirë, domethënë nuk janë gjëra që bëhen me makineri, janë punim dorë. Duhet të jesh shumë preciz, kam përshtypjen, për t'i bërë këtë. Gjë, do saktësinë e saj, se kjo është gjë të gjitha që duken, janë gjëra që I të bien në sy. Në zuri syri zora një moza, këto fletët e arit, që ishin këtu në tavolinën e punës tuaj. Po, ne bëjmë dhe një proces pune që nuk e bëjmë, nuk ke mundësi ta hasësh në për dyqanë e tjera ose në tregti të shikosh materialet të veshura. Ky është një trup are I punuar në tornë, një trup abazhuri, dhe për parë se ta përfundojmë të bëjmë instalimin e qune, Bëjmë veshin e lyem me materialin për para, me ngjitësin, pastaj bëjmë, basi e lejmë gjysëmore, marim dhe ngjisim këtë fletën. Kjo është një fletë e hollari që vishen maskat veneciane, është një material shumë cilësor dhe I veçantë. Që... Duke qenë se është shumë I hollë, kam përshtypjen duhet jesh I kujdesshëm në... Shumë I vështirë, po, shumë I vështirë për ta bërë, duhet jesh e saktë, nuk do... klient që I duan gjërat si të hershme antike, kësa I jepet edhe një vjetrim, I bëhet vjetrim dhe duket si gjë shumë hershme. Së bashku me zonjën Moza, ne u zhvendosëm përsëri në ambientin më të veçantë dhe më të bukur që ka biznesi juaj, dhe dëshiroj nga ju të më tregoni pak se si ka nisur ky biznes. Ky është një biznes familjar, ne kemi dërgu djem tam jashtë për specializim, U specializun dhe u kthyen në vendin ton dhe janë në përshtat shumë mirë, punojnë shumë mirë dhe bëjnë këto punë që ju shikoni këtu. Janë, është gjithë merita e djemve që del kjo punë kaq e bukur dhe kaq fine. Prej sa vitesh është hapur biznesi? Prej 12 vitesh. Është I vetmi dyqan në Shqipëri që është punim artizanale. Çdo gjë është e jona. Duke nga fillimi deri në fund, nuk marrim pjesë, domethënë që të marrim trupin diku, koka diku dhe ti montojmë dhe ti bëjmë. Po çdo gjë, fillim e mbarim është provimi jon. Po data që është e vendosur aty në mur, viti 1896, Leonardo. Çfarë domethënie ka kjo për juve? Është historiku I familjes, të parët e kësaj familje janë marrë me tregti dhe janë gjetë flet çdo ganimi që janë bërë në këtë vit. Do të thonë është familje tregtarësh. Miq, së bashku me zonjën Moza, unë ju falenderoj shumë që na ndoqët dhe duhet theksuar se Art Leonardo është një biznes ku puna me dorë mbizotron mbi të gjitha. Ju faleminderit që na ndoqët dhe shihemi sërish në kronika të tjera në vazhdim. Faleminderit.